Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 13 në RTK. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mban konferencë për media lidhur me progresin e punës në qendrën e numrimit dhe rezultateve. Tashmë ka përfunduar i numrimi i 12 vend votimeve nga 9 komunat të Kosovës, por rinumrime mund të ketë sërish. Në këtë qendër numrimi ka kuti të cilat janë në procesin e auditimit, e nëse vorehën pa rregullsi atëherë ato do t'i nënshtrohen rinumrimit. Në QNR ka vazhduar dhe vlerësimi pakove me flet votime nga diaspora, ku nga 11.653 deri më tani janë refuzuar rreth 3.500. Pas rezultatit të dobët të lidhjes demokratike të Kosovës, kryetari Isa Mustafa dhe kryesia kanë paraqitur dorëheqjen për t'i hapur rrugë një reforme në parti. I pari që ka njoftuar se do të kandidoj për kryetar të LDK-s është Anton Quni. E njohës të zhvillimeve politike në vend kanë mendime të ndryshme se kush duhet ta udhëheqë këtë parti. Ja, do të shkoj sa më shpejt në një proces zgjedhor. Mas mirë do të ishte të kishte një proces zgjedhor me parimin një antarni vot. Pra që të ketë disa kandidatura për kryetar dhe të votohen nga gjithë antarësia. Unë besoj mund të befasoj edhe ju edhe publikun, po për shembull për shijen time, kryetari LDK-s do duhet të kthehej Najmir Liu, që ka qenë në kryetari LDK-s gojën e Rugovës, ose Hafiz Gagica, që ka qenë kryetari LDK-s Gjermani në kohën e Rugovës. Tash kjo varet se ku do ta vendos fokusin në lidhja demokratike. Në rast se dënë me mbet akoma me një leadership që lidhet me një të kalumur ma gjatë në LDK, atëherë mund tjetë të fjaziri. Po në rast se dënë me bu një reform pak ma të thellë dhe me pas tendencë me pru një leadership ma të ri në LDK, atëherë mund tjenë Kujtim Shala dhe Lumir Abdegjiku si dy figurat që munden me udhëheq lidhjen demokratike të Kosovës. Fuqizimi i sektorit privat dhe krijimi i vendeve të reja të punës duhet të jetë ndër prioritetet kryesore të qeverisë së re për vitin 2021, thonë ekspertët për çështje ekonomike, të cilët theksojnë se për të realizuar këto duhet të formohet një qeveri stabile. Ne edhe nga ato hulumtimet që i kemi pa të opinionit publik, se çka presin nga partitë politike që i kanë votu, në shumicën e rasteve ka dominu punësimi. Dhe ne besojmë që punësimi që ndryshëm krijohet vetëm përmes zhvillimit të sektorit privat, qytetarët nuk duhet me pas pritje që punësimi krijohet në sektorin publik, ose tash gjithë punësohen në qeveri, apo në institucione publike, apo në organizata publike, pra punësimi vetëm i që ndryshëm krijohet përmes krijimit të rrethanave që sektori privat rritet, pra që ka ma shumë investime, që ka ma shumë eksport, që ka ma shumë prodhim, që ka ma shumë shërbime të reja, që ka ma shumë produkte të reja, gjitha këto pastaj krijojnë rrethana që të ketë punësim të qëndrueshëm dhe këtë duhet me qenë fokusi i qeverisë në ardhje. Se tashmë kemi shumë zotime nga ana e partive, sidomos atyre që kanë marrë besim. Të ndërruar shikues, do të lidhemi tani drejt për drejt me konferencën në qendrën e numrimit dhe rezultateve. Shikues të nderuar, për shkak të problemeve teknike më zëri na duhet të ndërprejmë këtë konferencë të drejtë për drejtë nga qendra e numrimit dhe rezultateve të KQZ-s, ndërkaq për të gjitha ato që janë thënë do t'ju informojmë në edicionet e radhës. Vazhdojmë edicionin me informacionet të tjera të ditës. Drejtori i shërbimit spitalor klinik universitar Valbon Krasniqi thotë se çdo herë kur nuk janë respektuar masat, numri të infektuarve me COVID-19 është rritur. Është vështirë të parashikohet atë sa do të kemi rritje të numrit të rasteve të reja të infektura, me gjithat pandemija në kam suar se çdo herë kur ka mos respektim të masave, mund të pritet një numër më i madh
i të infektuarve, sidomos grumbullimet e njerëzve në masë të madhe në mjekësi njihen si super shpëndarës të infekcionit, ne po e përcjellim situatën epidemiologjike me vëmend, jo vetëm në vendin tonë Kosovë, por në shtetet përrethe dhe me larg dhe varësisht nga situata që do të paraqitet, ne duhet të kontrpërgjigjemi nëse mund të themi ashtu. Sidoqoftë, unë vazhdoj t'ju bëj thirrje edhe më tepër qytetarëve që ende të vazhdojnë të respektojnë masat anti-Covid, në veçanti të vazhdojnë të bartin maskat dhe të kenë kujdes për higjienën personale pa tjetër. Gjatë vitit pandemik në Kosovë ka pasur rritje të importit të barnave farmaceutike dhe produkteve dezinfektuese. Rreth 90 milion euro ka qenë vlera importit të barnave medicinale gjatë vitit 2020. Sa produktet farmaceutike barnat, edhe ato kemi një rritje prej rreth 16 milion euro më shumë se sa vitin para praktë. Se krahasohet vitin 2020 me vitin 2019, vrejmë që totali importit të produkteve të barnave ka qenë 86 milion, dhe sa një vit më herë, pra vitin 2019, kemi pasur 70 milion që ka qenë mesatarja normale importit të medikamenteve brenda një viti, por për shkak të pandemisë janë rritur importet e shumë disa lloje të medikamenteve dhe kryesisht janë rritur edhe importet e vitaminave të ndryshme të cilat tregtohen në barnaturat e Kosovës. Ndërrojmë temë që nga fillimi viti 2021, Drejtoria Urbanizmit në Komunën e Prishtinës ka lëshuar 14 leje ndërtimore. Sa u përket procedurave për legalizimin e objekteve pa leje, Drejtori Urbanizmit në Komunën e Prishtinës, Ardiano Luri, tha se që nga gushti viti 2019 janë legalizuar 533 objekte banime. Në vitin 2020 kemi pas një ramje të vogël të numrit lejeve të lëshuara dhe metrave sipërfaqes metrave të lëshuara, metra katror. Pra i kemi pas 151 leje ndërtimore të lëshuara në krahasim me 182 vitit para prak dhe i kemi lëshuar 805.000 metra në krahasim me 911.000 nga viti para prak. Kemi prit një ramje shumë të madhe për shkak të pandemisë. Kjo ka qenë një surprizë e mirë për shkak se ndonëse nuk kemi pas ramje asa kemi prit. Këtë vit i kemi lëshuar nga janari deri tani 14 leje ndërtimore. Në vendin tonë së është vetëm pandemia ajo që ka ndikuar negativisht në ekonomi, por janë edhe punësimet në sektorin privat pa kontrata. Kritika krahas punëtorëve pa kontrata kanë edhe nga sindikata e sektorit privat në Kosovë, nga inspektorati punës tonë se situata rreth këtij problemi në këtë sektor është jo e kënaqshme. Puna në sektorin privat vazhdon të mbetet problem që disa vjet, për arsye të mos dhënjes së kontratave për punëtorët. Një punëtore e cila dëshiron të mbetet anonime thot se puna që e bën në një kompani private pa kontrat po i shkakton probleme. Është e vështirë të punohet pa kontrat, sepse e ke të rrezikuar vendin e punës dhe nuk paguhesh çdo muaj e për këtë nuk e ku të ankohesh. Trusti nuk më paguhet e as pushimi i lehonis. E çka është më e keqja, nuk kam qenë përfituese e pakos për imkëmbje ekonomike. Ky sektor, i cili është punëdhënësi më i madh në Kosovë me mbi 220.000 punëtorë dhe pagë mesatare në 350 euro, 50% të punëtorëve i ka pa kontrata pune, thot Jusuf Azimi, kryetari sindikatës së pavarur të sektorit privat. Gjendja ekonomike sociale ka bërë vetën sepse punëtorëve ja u imponon që një farë punë të mbijetoj, të mos kërkoj shumë kushte, kushti elementar që i vjen atinej. E para, e dyta është çështja e mos disiplinës ose mund të themi mos sankcionimit të inspektoratit të punës ndaj pronarëve të kompanive kush peshë mujnë me i gjetë punëtor pa kontrata pune dhe ata nuk sankcionu. Për ndryshe kemi pasë rastë kur edhe inspektorët e punës dhe më thonë, punëtorëve ikni sepse ne po e bëjmë një kontrol. Por për këtë çështje, Agimi Laku nga inspektorati punës në një përgjigje telefonike thot se situata me sektorin privat është jo e kënaqme, ani pse në vazhdimësi po bëhen inspektime. Si pas Milakut, edhe pse numri inspektorëve të punës është i vogël kashi subjekteve punuese, po përpiqet të bëhet mbikëqyrja e plot. Tutje Milaku shton se nëse nga kompanit nuk respektuan dispozitat ligjore, merën masat e dura, si pas përcaktimit të ligjit.